Ku shpritet të jetë pasardhës si Altin Domanit? Megjithëse unë mendoj që Altin Domani është nga prokurorët më me integritet në SPAK, po është një gjë që duhet të zvendësohet. Shiko, Altin Domani nuk është më me integritet, Altin Domani është i pakorruptueshëm. Nuk e bën kjo njëri me integritet? Ti je i pakorruptueshëm në një vend si Shqipëria? Unë mund të them që jam gazetari më i pakorruptueshëm, po jo me këtë integritet. Unë sa them për veten se mua s'ka tentuar të më korruptoj. Jo me këtë integritet jashtëzakonshëm që thuat ti. Për një arsye, kështu si unë dhe Domani mund të bëjmë lëshime në një moment, se Domani nuk po bën lëshime në një pjesë të madhe. Nuk dua ta besoj këtë. Po. Ti se beson. Dhe kush mendon që do jetë pasardhësi? Absolutisht që është Domani po luan kartat për tjetër kënd, po unë mendoj që Xholi është njeriu perfekt për ta drejtuar. Nuk është se më frymëzon shumë, po kam ca poezi që kanë bërë për Ulsion, Dibran për Dibran, po ja kaloj dhe atje. E di sepse e kam ndjekur faqen që në një moment që ndodhet në gjykatën kushtetuese shpreh pyetjen se kush është ky këtu, domethënë nuk e njihje. Joli është një prokuror i vjetër. Unë mendoj që ai do të jetë pasardhësi, është ndër prokurorët më të vjetër në detyrë. Edhe ai është njësoj si Altin Domani. Jo, si Altin Domani nuk besoj që është, po. Por nuk është kaq represiv. Jo çdo kush që sheh përballë është fajtor. Domani këtë ka problem. Çdo kënd që sheh e konsideron fajtor që me shikimin e parë. Nuk mund të jetë kjo. Dhe me që po e thua këtë dështimin në zgjedhje, personalisht nuk mund t'ja fal zotit Domani. Edhe sikur ty është mik. Ishte dështim. Filloi, po i dukej vetja njeriu më me pushtet në Shqipëri. A nuk është njeriu më pushtet në Shqipëri? Mori përsipje, po jo pra. Njeriu më me pushtet në Shqipëri, Shteti Rama me Sali Berishën. Me një, e di ku e çojnë Domanin tënd, të hetoj prerjen e pyjeve në Puk. Pse mos ta hetoj edhe prerjen e pyjeve? Me gjithatë olsin tënd se të dy bashk, të presin ta njerëzit më me pushtet në Shqipëri. Ata në pyet në Puk edhe unë duke prerë pyet. Mirë, ti ndiqi për t'i parë, por kjo ndodh. Për pasion, nuk e ndjek për pasion, por kjo ndodh. Kjo ndodh në ata njerëzit më me pushtet. Morën përsipër të gjithë këta, morën përsipër mbarvajtjen e zgjedhjeve. Tani duhet na thonë për të mbyllur gojën edhe opozitës, për të mbyllur gojën edhe time, edhe të gjithëve. U vodhën apo jo zgjedhjet? U blen apo jo vota? Dolën si të fortë, si Tarzanin, çdo erdhëm ne, nuk kam më në... Po tani që s'thoni fjalë, kishte probleme? Po pse kush është, çka kujton se më e rëndësishme në këtë vend është more Erion Veliajn apo Ilir Metën apo Sali Berishën apo demokracia e vendit? Ti i dole garant demokracisë në vend. Pse i dole? Nuk të tha njeri, nuk e kishe detyrë. Nuk e kishe detyrë. Se e trumpetove, do dalim, ky këtu, këta do bëjnë namin, e si përfundim nuk je i Zotit na thuash, u vodhën, u blen zgjedhjet? Ka Rama të drejtë apo ka Berisha të drejtë? Dhe çfarë bën kjo? Se i kam parë në një moment, jo Sara, jo Alkendi, po këta mund të jenë shumë të ndershëm në jetën e tyre. Ku i gjeti, kjo ja dha, Sueri kësaj ja dha, po ku. Për sa kohë që s'kemi një akuzë, dhe unë mendoj që e kanë me zotësinë e vetë gjithë. Jo, po edhe në fjalë. Tani i takon prokurorisë, thotë. Ngelen gjithë duke bo batuta, se kjo, po pse kjo? Pse kjo? Pse kjo? Tani ne ja lëm kësaj. Nuk po merrem fare unë me mos pranimin e zgjedhjeve nga Sali Berisha, se nuk i ka pranuar kur zgjedhjet. Nuk i ka pranuar kur ka humbur, asnjëherë. Tani unë merrem me SPAK. Pra si përgjigje. Ishin apo jo të ndershme këto zgjedhje? KQZ-ja thot po. Tani fjala është e SPAK. Pse e more përsipër? Ti ishe arbitri në këtë mes.
Mbylli gojën gjithve. Thuj, nuk jam unë, nuk hyte njerëzit që po unë e di, vajta atje dhe pash, që u morën zgjedhjet bleu ky, nuk di. Votën time nuk e bleu kurkush. Kaq, është e thjeshtë. Po e mori përsipër. Po tani nuk flet.